po flasim shqip, Jonatani do flasi pak shqip, kurse Turi s'ka nevojë të flasi, se Turi po bën video dhe filmimet. Jemi duke promovuar fuqishëm sportin e kitesurfit. Jemi duke dhënë shembullin ton me Jonatanin që të rinjtë e të reja, do të thonë duhet përqafojnë më shumë sa më shumë natyrën, sa më shumë sportet, sa më shumë ujin, sa më shumë rerën, sa më shumë thënë çdo gjë që të jetë e shëndetshme për mendjen e tyre, për trupin e tyre dhe për jetën e tyre. Tani po alim radhën Jonatanit. Çfarë mendimi ka Jonatani? How to change the youth? I think that it's very important for youth to be involved in activities like this that are outside, that are allowing them to use their focus and put their attention towards something that isn't digital and that's real, physical, they can feel it. And also that gives them a new skill, something to practice and something to master. I think it's very important for youth to be outside, especially during the summer, and have those kinds of experiences. Thank you very much, Jonathan. And for you, it's first time today you touch with your hands the bar and the kites? Yeah, yes? How is the feeling? It's fun, it's great, it feels good. You're welcome. Una e kam emrin Rejan dhe jam 8 vjeç. Kam provuar për herë të parë surf me balon, jo në ujse. Dhe që jam i vogël, e ngrita balonën dhe e shumë qef. Sot erdha për plazhin më shumë dhe nuk e dija që do bënim edhe sportin e kitesurfit. Ja dhe Xhaxhi Turi. Instruktori. No, siguria e para. Tak. E çfarë përgjigjen te kitesurfi? Drejtimi i erës, ku merr era, merr edhe vet. Merr edhe vet. Për një gabim apo unë gjithë vet balonën? Jo, për gabime. Nuk e di. Po, e rregullova. Me kisha pak vështirë, por pastaj u mësova te balona. Po, më pëlqeu shumë. Është e bukur kjo balon e madhe? Po, e bukur shumë. Do vish prap? Besoj se po.